Shumë e gota, kena ndërtu kompjutrin më të mirë në Shqipëri. Uuuu, rëtap të nga gota, mirë se vini të ke video re. Pritë se kamera nuk është mirë fare. Por e në është bëllë me vërte bajat këj vëndit. Po si kur të ndroj mirë të njësim video në mena i vënd tjetër. A jo, jo, të njëna në bëllë një mërë plak. Jo, si ishte dhe është ide e mirë. Po që sot ka me qenë një vlog super fare. Kena rekordu 2 ditë resht. Filmo, me vëmë filmo të më. Gjitha do të regohet brenda kësaj videos. Do e t'i ndarë në ditën e parë dhe ditën e dytë. Dhe dita e parë kena bo vlog, kena të kuish shokun tim. La, arë pap që pandë, që shë. Kena bo disa sfida ku një ndërto është. Kena ecur rreth Tiranës për 50 kilometra. Po, e keni ngjyrë shumë mirë, kena bërë sfidën rreth Tiranës për 50 kilometra. U pritet se kena harruar dhe shokun. Themi mbrapa për të marrë shokun prap. Me vërtetë kisha harruar shokun. Vazhduam rrugtimin, daluam te liçeni për të stërvitur një 2 orë dhe pastaj vazhduam rrugtimin e mbetur dhe ngrem dhe sufllaqe. Dhe pastaj kena bërë sfida me ushqime dhe shihni në vazhdim. Ndërsa te dita e dytë dhe më e rëndësishmja është ndërtuar kompjuteri im i ri. Dhe më thënë, një kylloj ndërtimi. Kam bre dhe ekranin, tani i kam përbalë syve prici i bje. Dhe ju them, të ashtë një video ndërin fund, sepse është galat, është super interesante, e tjera e tjera. Dhe qa desha me ju thonë një unë juve, boni like edhe subscribe, shtyvë një zitën që mështu më bis një asni notification, asni njëftim kur së bëjë dhe në videon. Edhe të ashtë, zyrtarisht, kina marru provimet, Artioli ose Lazy TV, dhe këtjet fushishëm me video. Gjithashtu po ju lajmëroj për giveaway. Së shpejti po afrohet data, shumë shpejtë po afrohet data e hapjes së giveaway. Ku disa nga qmime do jenë Tastier Gaming, Mousepad Gaming, me drita do më thënë sa bukur, Kufje Gaming, Mouse Gaming. Edhe qmimi final do jetë ose qmimi më i frikshëm, më i mirë, më... Tarigja Gaming, kjo është jeni të pak tu, ose si e imi, ose si kjo e Renisit. Qa e më të bomër burë? To, sincerisht, janë karriget më të mira dhe më të shtrendat që ka komplet kompanija White Shark. Pra, që të merë një pjesë në giveaway, do të mboni follow në Instagramin ti me kam emrin. Tu të besoj do të dali këtu, e? Emri ime është Artioli Zë në Instagram. Që të boheni pjesë e giveaway, do të boni like në këtë video. Do të boni subscribe në qësë e jeni të rinë. Qësë se keni bo akoma subscribe-in. Asë nuk lodhën i asë gjithë. Thjeshtë e boni subscribe-in edhe e shtyp një zilën edhe. Ka që kisha për t'ju thënë anon, shifini vlogun dheri në fund. Ose shifini këtë video dheri në fund. Tu është setup i im, aty është setup i Renit. Do më thënë tani mund t'luajmë të dy. Do më thënë kemi se cili nga një kompjuter të veçantë. Le të vazhdojmë me video. What's up, Mr. Oh! Çokra, kekra. Po këtë gjatë që mëra, po përshëndetje. Ti e Flori. Flori, jam Flori. Nëse son të ndijesh vetëm. Këna bo një 10 km se jena taku në Laprak, ne? Një këshu histori dhe vogër. Dhe rrë anë gjatë shumë të rrë, të apoja të në të të gjithë të rrën të atoj. Flori është duhet shumë avashu që... Aje, Flori. Flori njëzë të uvra po, oke. Fruta gjona. Original. Po vjeta si pse i thënë tu e pa? Unë kishte një maskë ka. Do të vesh maskë? Po. Ti ke na vajte vasi çanta? Ku ishim shpërnë te pallati me shigjet, ha? La pra, pallati me shigjet janë dhurat të miza. Një jetë. Kalum. Tuna e kena kalu vasi çantën tani jena tu vajt Sheshi Wilton dhe pasaj nga Lisheni. Lisheni do bëjmë stërvitje. Po, do stërvitimi qik të Lishenin. Volt bërë, takojmë të Lishenin, ja. Prit. Disa vantash se... Njëna që, unë jam që shenë 6, këshën 4, por... 4 por, s'kena honë grasë më gjithë, se shora... Sa shora? 12? A, përra, ishë më betë sfidën, dë shërasi. Tu bëja fiskulturën, unë po që nejë që s'ka rëndzi. Ore, ta njërë, në universitet. Pse, bëni fiskulturën në universitet? A, e kalumë dhe Sheshin Wilson, i në njësë për Lishen të një. Po, ku ka në vanë kur erë, da? E, kam seriosi. Mos kalu posha asaj, për se është tërës. E, dhe më gjithë tërës. Ja. Ja. Këtu janë fushat? Kujdes, o, se djekin dur të plek. A, e, bëjtë i kërë parë. Jo, të kjoj trash, jo, po. It's about drive, it's about power, we stay hungry, we devour. Jare, ku është Lishen? Ja, kjo është vanë të ime i malë, që që... A u gëzove se më të takove mosë? Po, shumë i gëzuar janë, oke. Po, nuk e di. Kam dhe qikëtur, po nuk duke dhe skusja e fëtyrës. Oh my god, erëm të Lishani. Të Lishani? Të Little Doggy. Figë. Figë cigara në bu, figë. Kjo vajtë të Lishani këtu? Little Doggy. A shëtë këtë bidoni në afrë? Ja, nuk është.
Dhe fute qingë qënë. Po, Flor, mund gjithesh me biciklet, po, a ke biciklet ti? Ja. Për se në të bë magjia, me. U qenë. Bubi, bubi. Bubi, e të fute një kaqë. E gjusë më në komës. Jam duke për vlogë. Po, Flor, e shëf këtë teme në gjatë? Ja. E shë? E mi, e shikoj. Dhe së vjen të po shpërtenu. Po flet, po flet me gjinde o plet. Jo, qenë të ta bella e plet. Molotov është ajo? Po kërë. Kur mami të bledhë duratin për vitri. A kena orë të kjo parku? Me e kur të kësha bëne? O plet, po më se le aty o. Edhe do bëjmë sfidën. Si ishte sfida, o gji? Po, kur të bëjmë më shumë... Këte e se do bësh ti parë, unë i dytë. Kur të bëjmë më shumë dipsa, do paguaj... Paralele. Do paguaj fast foodin sot, do ikim të fast foodin pasaj. Ai që bën më pak, do paguaj. Po, ai që bën më pak. Një së nëndë, tri zjetë. Ka që burë? Ok, kemi radhën e Florit. I zë, super sajani. Shte një. Yeah. Do pagu ka zëtë Florit më duke. A shumër... Bo, shi Flori! U të e bërë kastile. Hopa. Uuuu. Bej dhe nja, dhe nja, dy rjesht. Dhe nja tjetë. Të më brikë të bia, bu. Jete dhe nja, dhe nja, dhe nja. Jete, të, ja, dhe nja, dhe nja, dhe nja. Haj, bej kastile. Aj, dhe nja, dhe nja. Te asim vokshi? Qo dhe më? Po pëpse i thyën regullat, o ma qo? O ma qo agara? Erdë policia, o Flor, erdë polici. E o Flora, do të gjithë është jërë këtu, o Flor? O pëdala, që sa o padati, o bëshin? What the fuck? Një, kira bajt në Alidem? Do vejmë nga Alidemi pas një laprak, e prisibi. Do ikim nga Alidemi në qendër pas një laprak. Po, do qëra si Flori me lekët e mija, a bjo, si bjo. Fike, fike Flori, se për policia. Kujdi se nga nga ka që Flori. E të në fund rrug të këshia, apo. O, në të gjetë, apo. Qa mërë? What the fuck? O, Flori, që janë këto, ople, ka një e kozmike, ople. O, ka si edhe lënë masku, prajnë në rrëma, miqë dhe... O, dekim të amë, ta një se vdishëm, unë vdisha për vetëm. Kena po gati 20 km eci. Bajte fast foodit është jena për fritë për rësin. Kena marrë edhe balin kryesori në kësaj natë. Yo, what's up? Ja, jena duik të kompjuter të ashtin, do majmë pjesë dhe do njësim direkt në buildin. Pjesë shkurë dhe jemi gjatë. Tu jemi duke ndërtuar kompjutrin, jemi motherboardin i cili është nga Gigabyte Vision 590, si që shif një është bomb fare, jemi duke bërë unboxing. Kemi bombën, procesori është Intel i9 generate 11, 11900 KF. E vendosin këtu, o asa bukrë nona. Kemi dhe NVMe-n, Samsung 910, është 1 terabajt. Po e vendosim tani në motherboard. Kemi dhe ftohësin, do më thënë ftohësin cipër. Vendosëm thermal paste ose pastën të procesori. Kemi ftohës si liquid cooler, do më thash si pun ujaj. Kemi PSU-n, Corsair, 750W, 80+ gold. Gjitha pjesët janë marrë nga Great Computers. Tu kemi bishën e lojrave ose kartën grafike. Është Master Aorus, 3070 Ti, 8 GB VRAM, me 3 fane.
Qa bën, ofi? Qa të bërë? Shiko, në kompjuterin e rinë. Joti? Dopim vëndin, do më thënë dopim vëndin e tavolinave, sepse kemi kompjuterin e rinisit. Do vendosim kompjuterin e rinisit me i vend, kompjuterin tim me i vend, ekranin, do apet e ekranin, do më thënë ekranin, ekranin e madhë, cili është 27 inç, po që do i tërgoj edhe tjerat me vonë. Kështu, kjo është dhoma ime për momentin, për tjel tërgoj. Kjo është dhoma ime, po që duke qik rëmuj, se ne thjesht dërgullohet së shpejti. Kemi ekranin këtu, do e hapim, do e vendosim atje, është Alienware, 220Hz, 27 inç, edhe let's go. Si supozohet ta montojmë këtë? Pas kemi një manual. Si fillimisht duhet vendosim këto hekurat, pastaj masi merr hekurat. Do lidhim këtë pjesën këtu me atë që pastaj ta lidhim me ekranin kështu më duket. Kjo pjesa u montu, kemi dhujin aty që supozohet ta pim. Edhe tani do vendosim këtë kështu te ekrani. Po s'ka kush më mba telefonin, kështu që i bie zdo më shif një më kur të bim. Na vendos ekranin këtu, do e heqim qesën tani, po që do e heqim bashkë. Supozohet ta esh këshu, po? O lale, daljer, për që pasko edhe këshu tjetër. Shisaj vogël ishte i vjetri, shisaj është 27 inch. E bisha këtu plak. Ergojmë gjithë dhomen edhe pasaj do e ndezim. A e gati në reno? A e një gati dhe ju qënë, e kërë është kompjutri. Kompjutri im, dhe aldja u tërgoj dhe jërë. Kjo është, rinisi e ka atje, për t'ja u tërgoj këtë. Janë të që kam pasën vjetra. Njëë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 
Na që nuk një gjasu për dhoma tani? Una goca dhoma ka dalë super, se di a me ndoni dhe jo këshu, këtu është nisi. Shpre se të ketë pëlqyr, ka që ishte video për sot. Që ju themi mirë pafshim, edhe ju përmëtojmë që të vim me video fuqishëm, plus që të kemi edhe video gaming bashkë me erin, sepse tani kemi nga i kompjuter të cili. Mirë pafshim dhe ka lëfshim mirë.